Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur një pritje me drejtorët e drejtorive të arsimit për të lajmëruar fillimin e fazës së parë për reformimin e sistemit parauniversitar të vendit. Rama nënvizoi se sfidë kryesore mbetet kthimi i shkollave në qendra komunitare. Përveç të tjerash, kryeministri paralajmëroi edhe konkretizimin e nismës për unifikimin e sistemit arsimor mes Shqipërisë dhe Kosovës. Rama gjithashtu premtoi investime në shkolla të ndryshme në gjithë vendin. Jemi përballë një sfide që sapo ka filluar për ndërtimin e kapacitetet duhura institucionale dhe përmirësimin e domosdoshëm të kompetencave profesionale të punojësve dhe sigurisht në radhë parë mësuesve në gjithë sistemin e arsimit parauniversitar. Sfida jonë e madhe është shkolla si qendër komunitare. Nga ana tjetër, është e rëndësishme të nënvizohet se në fondin e zhvillimit rajoneve i është akorduar një masë konsiderueshme financimi, praktikisht e gjithë masa e financimit kërkuar Ministrisë Arsimit, duke vlerësuar shumë lart projektin e inovacionit për gjithë sistemin arsimor parauniversitar. Do të investohet në të gjithë shkollat e Shqipërisë për të ndërtuar platformën e përbashkët digjitale dhe për të hedhur kështu themelin e një transformimi rrënjësor që do të jetë transformimi i viteve të ardhshme dhe që do të garantojë bashkimin në një platformë të gjithë nxënësve në të gjitha skajet e vendit dhe të gjithë mësuesve po ashtu kudo ku ata japin kontributin e tyre. Në këtë takim, kryeministri u angazhua për vazhdimin e reformës, edhe me digitalizimin e sistemit, që do mundësoj arsimim edhe për fëmijët në zonat e izoluara të vendit. Në këtë takim ishte pranishme edhe ministri i arsimit Lindita Nikola.